Kuvendi I Shqipërisë ka bindjen se Ilir Meta fshihet pas vrasjes së Pirin Xhuvanit në Elbasan para zgjedhjeve të 25 prillit. Shenjë hakmarrjeje për asgjësimin që Xhuvani I bëri LSI-s në këtë qark, por edhe për të dhënë një mesazh të gjithë atyre që tradhtojnë bandën e tij, apo më keq akoma, nuk ndajnë paratë aferave me Monikën. Akuza është theksuar edhe në kërkesën e deputetëve për shkarkimin e Ilir Metës, lëvizjet e dyshimta të presidentit natën në Elbasan, takimet në Përskuta, konflikti I Xhuvanit me Monikën, angazhimi I tij për shkrirjen e LSI-s në Elbasan pasi Meta e futi në burg përmes Adriatik Llallës. Kanë mbitur deputetët se vrasja është organizuar nga Meta në koordinim me Sali Berishën. Por, për të aprovuar këtë gjë dhe për të dërguar një dosjet në SPAK, Kuvendi ka ngritur një komision hetimor. Krah synimit për shkarkimin e Metës për sonim të raporteve të Shqipërisë me SHBA-n. Komisioni hetimor ka nisur lëvizjet për të mbledhur prova rreth implikimit të presidentit në vrasje politike në planin e hetimit. Parashikohet që t'i kërkohet informacion shërbimit informativ shtetror mbi lëvizjet dhe takimet e Metës para vrasjes së Xhuvanit në Elbasan, I cili më parë kishte qenë kryetari I LSI-s në këtë qark dhe një nga drejtorët kryesor të Metës, deri kur u konfliktua pasi Xhuvani refuzoi të votonte tek Monika. Por disa antar të komisionit kanë kërkuar që në këtë hetim të angazhohen edhe njerëzit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri dhe të disa vendeve evropiane. Komisioni hetimor pret një raport nga SHISH për lëvizjet e Metës para vrasjes së Xhuvanit, por do të presë informacione sekrete nga agjentët e perëndimit në Tiranë, sidomos nga amerikanët, të cilët asistojnë SHISH dhe strukturat e tjera të sigurisë në Shqipëri. Para dhe gjatë zgjedhjeve të 25 prillit 2021, grupe monitoruesish amerikan kanë zbarkuar dhe kanë vëzhguar në zonat më të nxehta, ku përfshihet edhe Elbasani. Mbetet për tu parë se çfarë informacione kanë mbledhur për Ilir Metën. Për disa ditë me radhë, Ilir Meta nuk e dënoi vrasjen e Pirin Xhuvanit në Elbasan, ndërkohë që gati sa nuk shpalli dëshmor një militant të PD-s në Kavaj, I cili u plagos pas një konflikti për parkingun. Kur u pyet për vrasjen e Xhuvanit, Ilir Meta tha se nuk kishte info, por nga ana tjetër, fliste me kompetencë për çdo incident banal në Shqipëri. 6 ditë para, Meta dha një mesazh të qartë paralajmërues për atë që do ndodhte, pasi tha se do zbarkonte në Elbasan bashkë me stafin e presidencës, gjoja për të mbrojtur votën e lirë. 2 ditë para vrasjes, Meta ka zhvilluar takime gjatë natës në Elbasan. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.